Falënderimi i përket vetëm Allahut të madhëruar. Vetëm për Allahut të ndim kërkojmë dhe vetëm për Allahut kërkojmë mbrojtje nga të këshijat e vetë, vetë, vetë tona dhe të këshijat e punëve tona. Pa që Allahu dhe bekimet e ti, që i profitin tonë Muhammedin a.s. Mi, mi familën e ti, mi shokët e ti dhe pishdo besimtar i të cilindje kërrupën profetike dhe i ditën e fundit fjala la ilaha illa allah la ilaha illa allah është fjala më e madhe në ekzistencë për të realizuar dhe plotësuar kuptimet e kësaj fjale Allahu i krijoi krijesat për atë dërgoi të dërguarit dhe zbriti librat ajo është fjala e devotshmërisë baza e fesë shtylla e besimit dhe lidhja më e fortë Nëse kapësh fort pasaj, shpoton dhe kush vdes me atë fjal, do të lumë të rohet dhe pasaj s'ka mërzitje dhe dënim. Vlerat e kësaj fjale dhe pozita e saj në fe, është në bitështo përshkrim dhe vlerësim që e kam përshkruar dhe vlerësuar njerëzit. Gjabir ibn bën Abdilla, Allahu qofti kënashëm e të dy thotë, kam dëgjuar të dërguarin Allahut, lavdërimet dhe pa që Allah qofshin për të, të thot, për kujtimi dhe madhërimi më i mirë që i bëhet Allahut, është fjala la ilaha illallah. Ka fituar në këtë botë, a i të cili e për sëritë sa më shumë këtë fjalë, në shdo ko dhe vëndë. Gjithmon, gjua ti rëndë së shprehuri këtë fjalë, zemra nuk i vënitet dhe insiston në përkujtimin e kësaj fjale. I kujton kuptimet, i kujton kuptimet dhe i sel në mëndje qëllimet e kësaj fjale madhështore. Ajo është prej madhërimeve që thuhet në momente dhe qaset të caktuara, se dhe mund të thuhet kur doher, pa u kushtëzuar me në një qast apo vënd. Muslimani e thëk të dhikër në shdoko, vënd dhe gjëndje, afër banimit të ti apo largë, kur është i zën, i prokopuar dhe kur është i lirë, kur është zjuar dhe kur është para gjumit, kur është në udhtim dhe kur është në vëndin e ti, kur është ngritur dhe kur është ulur, kur është në namaz dhe kur është me agjërim, kur është në haqë dhe kur është në, dhe kur është në umre. Momentet në të cilat jemi këshiluar ta themi sa më shpesh këtë fjalë, të madhe janë pas abdesit, kur qohesh nga gjumi, gjatë natës, në stedel gjumi, në fillim të ditës, në mëngjes, dhe gjithashtu në përendim të djelit në dark. Pas dhe nëse selamit, kur përfundon namazi dhe kur je në vështirësi. Ka thënë profeti lafdërim dhe pa që Allahot që është mbi të, lutja më e mirë është lutja në ditën e arafatit, dhe lutja më e mirë që e kam thënë unë dhe profetet parameje është لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير